Transmetohet se pejgamberi alayhis salam ka thënë: nuk do të hyjë në xhenet një person i cili ka iman, i cili ka mendje madhësi në besimin e tij, në zemrën e tij, sa grimza, nuk hyn xhenet. Është gjë shumë e rëndë, sepse gjithë secili prej nesh ka raste që tregon një shenjë mendje madhësie. Por ka thonë, mbas kësaj, vazhdon, edhe thot, por thot, nuk do të mbesin xhenet në zjarë, ai cili ka pasi grimzë besim. Njëri që ishte prezent, një nga shokët e pejgamberit Muhammed a.s. i thot, o i dërgumi Zotit se u trembë, se tha kush ka në zemrën e ti një grimzë mendje madhësi, nuk hyn xhenet. Dhe çdo musliman, dhe çdo muslimane ndershme, një nga qëllimet e mëdhaja të jetës ka që të fitoj xhenetin, të hyn xhenet. Dhe ky shok i pejgamberit që ishte aty tha, o i dërgumi Zotit, un kam para, jam i pasur. Dua që rroba ime të jetë më e bukur. Çdo gjë që un vesh të jetë më e reja dhe më e bukur. A mos ndoshta un kam bërë mendje madhësi dhe s'po shkoj në xhenet? Dhe pejgamberi Muhammed alayhis salam i thot, jo. Inna Allahe Jamilun shisa bukur. Inna Allahe Jamilun yuhibbu al-jamal. Tha jo, se Zoti është i bukur edhe e don të bukur. Mendje madhësi, tani shpjegohet koncepti mendje madhësisë. Tha, mendje madhësi është ta refuzosh të vërtetën, pra të thush s'ka Zot, s'ka Islam, s'ka të vërtetë. Dhe mendje madhësia, tha, kushti i dytë që të quash mendje madh, është ti nëmbletësosh njerëzit e Zotit. Ky zbën, ky s'është askushi, ky është i zi, ky është me ngjyrë, ky është i varfër, ky s'vlen, kjo është shenjë e mendje madhësisë, e cila e pengon njeriu të shkojë në xhenet. Tani lind pyetja, se duhet t'i shpjegojmë dy konceptet. Koncepti i parë është synë në xhenet, ai që ka i grimë së mendje madhësi, dhe koncepti i dytë është që nuk do mbesi përgjithmonë në zjarr xhenemit ai i cili ka pas i grimë së besimit. Pra folet për dy grimca, grimcën e mendje madhësisë dhe grimcën e atij që ka besim edhe nuk do mbesi gjithmonë zjarrin e xhenemit. Kush është shpjegimi? Se mund ta lexoj dikush thot, o për Zotin, un ka raste që kam i çikmë në mazi, ka pas raste që e kam nënvlecu dikënd. Ka raste që më shrit pak mendja. Prandaj shpjegimi i pjesës parë, që kush ka një fije mendje madhësi, një grimcë mendje madhësi, syn xhenet, syn me devotshmit dhe syn me grupin e parë që hyn xhenet. Jo se çdo jeta si hyn xhenet. Këtë duhet me kuptu, pra. Kuptohet ka dash pejgamberi Muhammed a.s. me tregu rrezikun e mendje madhësisë. Shumica e njerëzve që do hyjnë në zjarrin e xhenemit, vëllezër dhe motra, shumica e njerëzve që do hyjnë në zjarrin e xhenemit do jenë ato të cilët kanë qenë mendjemdhënë. O edhe ai që ka pasi grimc, i ulet grata dhe nuk hyn me ato që hyn qëllim në xhenetin e peqat. Tani dalim ke pjesa tjetër e cila disa që e kanë dëgjuar, edhe me thonë drejtën kanë thonë që i grimës besim vlen, sa mund tjetë i grimës besim? Një atom besim. Në një transmitim tjetër që e transmiton pejgamberi Muhammed a.s. ka thonë kushtot la ilahe illallah nga zemra e ti, nga gjua e ti, vetëm i erë që ka thonë la ilahe illallah, do t'i vlej kjo për dali ditë nga zjarë i gjerë. Tani, e këthejmë ke njerëzit, pse kjo vlen ke i madhi Zotë? Se Zotë i nuk është njerë. Njeriu për shembull, po ti bosh ti një grimc mirënjohje sa një farë. Dite sot kam ngelur për një grimc mirënjohje. Për një grimc fjalë të mirë që ti ke thënë për mua. Nuk e du fare. Kurse i madhi Zot, më mëshirues i mëshiruesve, s'do t'ja humbi vëllezër dhe motra të nderuara besimin njeriu qoftë sa grimca. Tani, një njeri do dali përpara Zotit siç do dali. Dhe gjëja parë që do bëhet në ditë madhe, do jetë që veprat e njeriu do të vendosen peshore. Në qovë se njeriu ka më shumë veprat mira, se sa veprat këshia, atëhere a i meriton me drejtsinë e të madhit Zotë shkojnë gjenet. E dyta, në qovë se njeriu delë për para Zotit, besimtari,
dhe kam më shumë vepra të këqija se sa vepra të mira. Nëse Zoti nuk e fal dhe nuk e mëshiron, se mund t'ia falë ato gjinave dhe i mbesin vetëm të mirat, ai do shkojnë zjarr xhenemit. Tani po flasim për njerëzit që shkojnë në xhenem. Sa do rinë, dhe a do dalin në jerë. Dhe kush janë ato që dalin? Elhamdulillah. Pra ndaj dhe ne themi që lumë për ato që agjirojnë, lumë për ato që japin sadaka, lumë për ato që bëjnë veprat mira, lumë për ato që i falen Zotit, lumë për ato që garojnë veprat mira. Sepse edhe në qovë se një pjesë e njerëzve e kanë besu Zotin, po për shkak të gjinafeve do shkojnë në burgun e xhenemit, elhamdulillah, edhe më i fundit që ka pas vetëm i grimës besim, edhe ai do vi i dit mbasi ti mbaroi atë dënimin, edhe do fitoj xhenetin. Këtu hyn, siç kanë thonë shumë prej dietarëve, siç është Ebu Hanifja, siç është Imam Malik, siç është Imam Shafi'i, i cili duke u bazuar ke ky hadith edhe ke disa hadithe tjera që vijnë në këtë këndvështrim, kanë thënë që çdo vepër e mirë vlen. Sepse kur vlen grimca e besimit, imagjino agjërimin. Dhe imagjino veprat e mira të tjera që i bën i besimtar në emrin e të Madhit Zot. Sa asnjëri nuk agjëron vetë sa agjëron, sepse në zemrën e tij ka besim, edhe agjëron në emrin e të Madhit Zot. Asnjëri nuk agjëron kot. Dhe kjo tregon besimin që ai ka në shpirt edhe në zemër.